Mir serden mesinto Ramazani plot mashir Me iftare me sifir Muayi kena başko Euzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi rabbil alemin Vessalatu vesselam ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Falendrimet, lavdrimet, adhurimet i takojnë vetëm Allahu Gjellëshanuhu, kryusit të botrave. Vetëm ata falendrojmë, vetëm ata adhurojmë, vetëm prej ti falje edhe ndihëm kërkojmë. Po Allahu yn, na pastro zemrat tona prej sëmundjeve që na kanë kapluar, na furnizo nga begatit e tua dhe na mundso që të shijojmë kënaqësit e gjennetit. Paqja, bekimi, shpëtimi dhe begatit e Allahut fuqiplot qofshin mbi Muhammedin a.s. mbi familjen e ti të ndershme, mbi shokët e ti besnik dhe të respektuar dhe të gjitha ta të cilet e ndjekin rrugën e Allahut edhe të pejgamberit deri në ditën e llogaris. Vlezër dhe motra të nderuara, ju përshëndes me përshëndetjen e ngrohtë islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja, shpëtimi, begatitë e Allahut qofshin mbi ju dhe mbi familjet e juaja. Të nderuar vlezër besimtar, gjendemi në muajin e shenjtë të Ramazanit, muajin e Kur'anit, muajin e mëshirës, muajin e të mirave të shumta që na i dhuron Allahu Gjellëshanuhu ve Teala. Njëherit, ju uroj të gjithve agjerim të lehtë, agjerim të pranuar, agjerim të shoqëruar me punë, vepra, sjellje të cilat i don Allahu Gjellëshanuhu ve Teala. Agjerimi në të njëjtën kohë është një edukata më e bukur e të qenit rob i Allahut Gjellëshanuhu. Ata të cilët nuk janë robër të sinqert, ata që janë robër të njerëzve tjerë, përfundojnë të bijen në një fund të keq, duke e quar dam në derin edhe personalitetin e tyre njerëzor. Përmes agjerimit, sprovohet sinqeriteti i besimit ton. Mirë po, si mund të arrijm këtë qëllim hynor, besoj se këto këshilla që do t'i përmendim do të na ndihmojnë në këtë aspekt. Sinqeriteti në agjerimin ton e ka rolin kryesor. Allahu Gjellëshanuhu deshi që përmes këti obligimi të na sprovoj sinqeritetin ton dhe sidomos në këta muajt e verës. Ku agjerimi është pak më i mundimshëm, mirë po edhe shpërblimi është më i madh. Allahu Gjellëshanuhu në një hadithi kutsi cilin e transmeton pejgamberi a.s. thot, çdo vepër është e njeriut me përjashtim të agjerimit. Ai është i imi dhe unë shpërblej për ta. Kjo për shkak se agjerimin edhe adhurimin e fshehët e realizojnë me sukses vetëm besimtarët e sinqert. Të agjerojmë me një jetë pastërt dhe të sinqert duke mos pasur për qëllim ndë një përfitim tjetër. Të mos e humbim kohën në gjumë të gjatë në përndenjat kota duke vrar kohën tonë. Të shpeshtojmë leximin e Kur'anit, të ripërtrim pendimin për veprat tona, të kërkojmë falje në çdo kohë, të falim namazin me regull dhe në kohë të duhur mundësisht në për xhami. Këto arrihen vetëm atëherë kur një jeti është vetëm për hatër të Allahut Gjellëshanuhu e jo sa për syefaqe. Të nderuar vëlezër besimtar, sonte me ju do të mundohemi të themi pak fjalë në këtë ligjerat për një temë shumë të rëndësishme e që është hipokrizia apo dyftyrësia. Shumë ajete kuranore dhe hadithet e pejgamberit a.s. na bëjnë të ditur dhe na bëjnë me dije se një prej sëmundjeve që e ka kapluar shoqërinë tonë është edhe hipokrizia apo dyftyrësia. Hipokrizia
është sëmundje e mbërëndshme e njeriut, e ati njeriu që nuk është i bindur në porosit e Kur'anit dhe në këshillat e profetit ton, Muhammedit a.s. Rreziku nga hipokritët është shumë i madh. Të tillët deklarohen hapta si besimtar, e në realitet nuk janë besimtar. Ata përpiqen t'i mashtrojnë muslimanët, por ata nuk mashtrojnë tjetër pos vetveten e tyre. Hipokritët janë të sëmurë në shpirt, hipokritët janë të dyshimt në besimin e tyre, ata gjithmonë shkaktojnë çrregullime ndërmjet njerëzve, sepse bëjnë intriga dhe veprat këqija edhe përpiqen që të mos i pranojnë ato. Hipokritët me tjetër ftyrë bisedonin kur gjendëshin ndër besimtar e kur ktheheshin te paria atyne që Kurani i quan shejtan, thonin ne vetëm jemi tallur me muslimanët. Ata sigurisht se do të kenë një dënim shumë më të rëndë. Allahu Gjellëshanuhu nuk ngutet, i le që ta shtojnë krimin e tyne, kështu që ai dënim të jetë si pas meritës e tyne. Kuptohet se ajo punë që e bëjnë hipokritët, ajo punë është e dështuar deri sa ikin prej dritës edhe shkojnë në errësirë. Thot Allahu Gjellëshanuhu në Kur'an i Kerim, ti Muhammed lajmëroj munafiket se me të vërtet ata kanë një dënim të dhëmshëm. Fjala është për ata njerëz që publikuan besimin e tyne sa për syë faqe, e në realitet nuk janë besimtar të vërtet. Njerëju nuk duhet të jetë formalist as në besim e as në vepra, sepse formaliteti është cilësi e dyftyrësisë. Islami gjithherë dhe në çdo kohë i ka luftuar dhe urdhëron që të tillët të demaskohen, të identifikohen, kështu që të ndërpritet hovi dhe dyftyrësia e tyre të mos jetë shkak i problemeve të ndryshme. Munafiket jo vetëm që punojnë kundër interesave të muslimanëve, ata madje luftojnë edhe kundër atdheut e tyre. Të tillë kishte edhe gjatë kohës kur Muhammedi a.s. thërriste për besim në një Zot. Të tillët përmenden edhe në Kur'an, ku Allahu Gjellëshanu thot. E kur i takojnë ata që besuan, thonë, ne kemi besuar. Por kur veqohen me djajt e tyre, thonë, ne jemi me ju, ne vetëm jemi tallur me besimtarët. Hipokritëve duhet kushtuar kujdes, sepse mbështetur në dyftyrësinë e tyre, ata deklarojnë si musliman, kurse në zemër, në shpirt, janë armiq të përbetuar të fesë islame. Ata janë më të rrezikshëm se mos besimtarët e hapur. Njerëz të tillë ka pasur edhe gjatë kohës së Muhammedit a.s. Disa nga ata e pranonin pejgamberin a.s. vetëm me fjalë. Mirë po, Allahu Gjellëshanuhu e lajmëron Muhammedin a.s. se në mesin e besimtarëve që rinë me ty, ka në realitet që nuk janë besimtarë. Hipokrizia ndahet në dy lloje. Hipokrizia e madhe, apo hipokrizia në besim, edhe hipokrizia e vogël, apo hipokrizia në vepra. Hipokrizia në besim do më thonë kur dikush hiqet si musliman, ndërsa në zemrën e ti fsheh mos besimin. Ky person do të qëndroj përgjithmon në shtresën e fundit të zjarët. Hipokrizia e vogël, apo hipokrizia në vepra, do më thonë kryrja e atyre punve që janë karakteristike për hipokritët. Personi që i kryen këto vepra nuk del nga islami, për nësa ato shtohen ka mundësi që ajë të bëhet hipokrit. Për me kuptua ma mirë hipokrizin, po e sjellim edhe një hadis të pejgamberit a.s. ku pejgamberi a.s. ka thonë, shenjat e hipokritit janë tri. Kur flet gënjen, kur premton mashtron, edhe kur i besohet diçka, tradhton.
Muhammedi Aleyhisselam me këtë hadith përmend tri vese të dyftyrësisë. Njeriu kur flet edhe gënjen, mendon se njerëzit i ban për vete. Kur premton, nuk e mban premtimin. Ta jep fjalën se është me ty e të ka mik, e në vërtet mashtrimet e tij e bëjnë armik. Besimi ndaj hipokritit shëndrohet në tradhti ndaj besimtarit. Cilësia e parë, gënjeshtra në thënje dhe bisedë, ky është themeli i hipokrizisë. Dhe është nga veset më të ulta. Të gjithë popujt, të gjitha fetë e respektojnë cilëtërsinë dhe vërtetësinë, si dhe e urrejnë gënjeshtrën. Ndaj duhet kemi kujdes edhe të gjendemi gjithherë në radhët e atyne që janë të cilëtër në thënje dhe në vepra. Të largohemi nga gënjeshtra dhe gënjeshtarët, sepse ky ves është cilësia e njerëzve të ulët që ekzistojnë, të cilët janë hipokritët. Cilësia e dytë, mashtrimi edhe tradhtia e mirëbesimit. Sa vesi ulët, sa e shëmtuar është që dikush të mirëbesoj në lidhje me pasurinë, në lidhje me nderin apo një të drejtë nga të drejtat e tij, ndërsa ti e tradhton. Për kufizimi i amanetit është shumë i gjanë, përfshin të gjitha aspektet e fesë. Çdo gjë që profetët e përcollën nga besimi dhe dispozitet janë amanet tek dietarët. Nëse dietarët neglizhojnë në komunikimin, përcjelljen dhe përhapjen e saj, do të konsiderohet mashtrim që meriton mallkimin e Allahut dhe zemrimin e tij. Thot Allahu xhallashanuhu në Kur'an i Kerim: ata që fshehin faktet dhe udhëzimin që ne kemi zbritur pasi që ja kemi sqaruar ata njerëzve në libër, këta i mallkon Allahu dhe i mallkojnë mallkuesit. Cilësia e tretë, thyrja e premtimeve. Shkelja e besës dhe e marrveshjeve, mos përmbajtja ndaj kontratave, tradhtia e tjera tjera. Duke qenë nga veset më të ulta dhe më të shëmtuara, mjafton për të kuptuar sherrin e këtij vesi, fakti që prej tij rrjedh smundja e hipokrizisë. Thot Allahu xhallashanuhu në Kur'an i Kerim: Allahu i ndëshkoi me hipokrizi në zemrat e tyre deri në ditën kur do e takojnë Allahun. Kjo për shkak se e thyen premtimin dhe besën që i kishin dhënë Allahut dhe për shkak se gënjenin. Ndaj duhet të ruhemi që të mos bijem në këto veset shëmtuara. Du t'i kushtojmë rëndësi dhe përkushtim mbajtjes së premtimit, respektimit të marveshjes, ashtu që t'jemi nga njerëzit e pjekur. Thot Allahu Gjellëshanuhu në Kur'an i Kerim, ata të cilët përmbushin besën e Allahut dhe nuk e thyen marveshje. Allahu Gjellëshanuhu vë t'ala thot, hipokriteve dhe jo besimtarve, Allahu u ka përcaktuar zjarrin e xhehenemit, ku do të jenë përgjithmonë. Ai mjafton për ta, dhe ata i ka mallkuar Allahu, ata kanë dënim të pandërprerë. Këto ajete dhe hadithe të pejgamberit alayhiselam na bëjnë të ditur se Allahu xhallashanuhu dhe Muhamedi alayhiselam kanë gjykuar dyftyrsinë, mirëpo edhe sot në ditët e sodit kemi raste të shohim disa njerëz që falen para të tjerëve, e kur janë vetëm i harrojnë obligimet e tyre ndaj të madhit Zot xhallashanuhu. Duhet ditur se njerëzit e tillë dhe veprat me motive të tilla nuk do të shpërblehen, por do të dënohen. Dyftyrësia është njëri ndër mëkatet më të mëdha që sjell vetëm të këqija. Shkakton hidhnimin e Allahut xhallashanuhu. E që të mos ndodhë kjo, e kemi për detyrë që të largohemi nga të gjitha veset e liga. Thot Allahu Gjellëshanuhu në Kur'an i Kerim, pra shkatrim është për ata që falen, të cilët ndaj namazit e tyre janë të pakujdesshëm. Pra kërkohet sinceriteti i plotë në kryerjen e të gjitha obligimeve që i kemi ndaj të madhit Zot xhallashanuhu vetale. Muhamedi alayhis salam thot: më së shumti që friksohen për ju është shirku i vogël. E pyetën si është ai o i dërguar i Zotit,
Pejgamberi aleyhisselam u përgjigj, syefaqësia apo hipokrizia. Allahu xhallashanuhu do të thotë në ditën e gjykimit, kur do t'i shpërblej robët sipas meritës së tyre, shkoni tek ata për cilët keni bërë hipokrizi dhe shikoni se do t'ju shpërblej. Thot Allahu xhallashanuhu, Allahu nuk pranon vepër në të cilën ka thërmi të hipokrizisë. Duhet të kemi kujdes se disa hipokrizi janë të qarta e disa janë edhe të pshefta. Edhe mjalti është i ëmbël, mirë po nëse ka helm, ai mundet edhe të na helmojë. Duhet ta kujtojmë ditën e gjykimit. Duhet ta forcojmë shpirtin ton, sepse kënaqësia e njerëzve shkakton hidhnimin e Allahut. Pastaj Allahu do t'i kthejë njerëzit kundër teje. Mos u friko prej kritikës së njerëzve, nëse je i çmuar tek Allahu xhallashanuhu. Nëse je i çmuar tek Allahu, atëherë Allahu do t'i kthejë njerëzit nga ti dhe ata do të duan ty. Dije se Allahu drejton zemrat e njerëzve dhe se ai i cili kërkon prej njerëzve nuk mund të lërgohet nga nënçmimi i njerëzve asnjëherë. Nëse e vrenë se namazin je duke e bërë për të tjerë, atëherë fshihe. Dije se nefsi është ai i cili kërkon që ti të zbukurosh punët tua ndaj njerëzve. Në bazë të Kur'anit famlart, libri i shpallur i Islamit, hipokritët janë ata që thonë ne besojmë Zotin dhe në ditën e fundit, gjersa në fakt nuk besojnë. Pra, përshpërisin me gojë diçka që nuk e kanë zemër. Kur ngrihen të kryjnë adhurimin, e bëjnë me ngatësi. Kur janë vetën, e kryjnë shpet e shpet, vetëm sa për sy e faqe. Mirësit e Allahu xhallashanuhu ndaj nesh janë të shumta e të mëdha. Nëse do të dëshironim, të numëronim, ti llogarisim, nuk do të mundshemi. Kështu, sikurse edhe falëndrimi që bëjmë ne për to nuk mjafton. Dëgjoni fjalën e Allahut xhallashanuhu ve teala ku thot: "Të mirat e Allahut xhallashanuhu janë të shumta. Edhe sikur të mundohuni të numëroni mirësitë e Allahut, kur nuk do të ishit në gjendje të raditni ato." Andaj, e lusim Allahun xhallashanuhu ve teala që të na bëj prej besimtarve që janë sinqert në besim edhe në vepra. Ky është realiteti i Islamit. Kjo është mirësia me të cilën jemi begatuar. Po a kemi njohur neve këtë mirësi? A jemi falëndërues të saj? A jemi dorëzuar me ato që ajo fton? Islami, o robër të Allahut, është i formuar nga 5 shtylla. Dy dëshmitë, namazi, zeqati, agjerimi i Ramazanit dhe vizita e shtëpisë së shejt. Por nëse bie njëra nga këto shtylla, atëherë bie edhe ndërtesa, edhe nuk mbetet vend për neve as ndërtesë, as vend banim. Ndaj nuk ka Islam për ato që i bën shok Allahut në adhurim dhe as për ato që refuzon ndjekjen e rrugës së profetit ton Muhammedit alayhis salam. Për ato që e mohon namazin edhe për shtyllat e tjera të ti, pasi janë bërë të qarta dhe pasi i ka kuptuar ato si që duhet, dhe nuk e pengon ato për besimin dhe kryrjen e tyre asgjë, vetëm saj nuk dëshiron t'i besoj e t'i kryj ato. Në fund, e lusim Allahun xhallashanuhu ve teala, o Allahu in, na mbroj prej këti vesit shëmtuar. Pastroj radhët e muslimanve prej hipokritve. Na mundëso gjennetin Firdaus, na ruaj prej zjarit të gjehnemit. Falenderimet dhe lavdrimet i takojnë vetëm Allahut, Zotit të botrave. E kulu kalli hadha, dhe stogu firullahi li, vë lekum, vë alhamdulillahi, rabbil alemin. Ramazani plot më shir, me iftare me sifir, muaj i që na bashko, mirë se e